Prokuroria zbar detajet e identifikimit e në pas të arrestimit të ndriçim balës në oficerit të forcave të armatosura që mbrëmjen e 9 shtatorit vrau Majlinda Hoxhën dhe plagosi Elton Fushën në zonën e Ishblokut. 8 dit pas vrasjes është arritur të identifikohet autori ekzekutimit në oficeri balla pas ballavaçimit të tij me bashkëshortin e viktimës Hoxha dhe të plagosurin Fusha. Ky i fundit pas arrestimit të ballës ka pranuar të rrëfej para hetuesve për konfliktin me autorin dhe vllain e tij për mospagimin e një detyrimi prej 25.000 lekësh. Sipas prokurisë, mendohet se atentati ndaj Fushës është kryer për seder, pasi i plagosuri jo vetëm që nuk ka pranuar të paguajë vllain autorit për punën që kishte bërë në ndërtimin e paligjshëm të shtesës së pallatit të tij, por edhe i ka fyer e ofenduar dy vëllezrit. Pas arrestimit, policia ka ushtruar kontroll në banesën e oficerit Balla, ku ka gjetur dhe sekuestruar me cilësinë e provës materiale kapelen me ngjyrë të bardhë që natën e vrasjes e kishte të vendosur në kokë. Nën oficeri Balla ka mohuar akuzën duke pretenduar se ka qenë në shtëpi me bashkëshortën në momentin e krimit. Pritet që mes ditën e së premtës, nën oficeri Balla me kërkesë të prokurorit Ramadan Troci të dalë para gjykatës së Tiranës për vlefësimin e arrestit dhe caktimin e masës sigurisë për akuzën e vrasjes me dashje.